Kjerë me marë musliman ta betën dorë e funit. Dhe kjo është e funit që ka më përfondua dhe vjekë jo më lëkjame. Ta është endë është në dorën e jahudi, e jahudive. Pas dikës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me përfundimin e kryqëzotave e kanë marrë në do të pas përfundimit të kryqëzotave në periudhë gotë vonë në kosh lartë e kanë marrë jahudit në dorë atë vend ku manipulojnë me Kuds e Sharif. Mirë. U nxit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mirraxhi e asaj nate ku u mbo pe shtëpisë Kudsit në qëllën e dunjas. Mas problemi të ndërrua vëzër musliman është me dalë pe gravitetit tokës. Dhe dalë pe gravitetit tokës do të duhet me dalë me diqka të jashtë të akërshme. Diqka specifike. Dhe tash, dalë e trupit Muhammed a.s. me dalë prej trupit, prej tokës, i cili është trup fizik dhe e tërhesh gravitetit, u shtopsh me dalë me një krijes të veçante, a është buraku i cili ka shpejtësi të madhe. Dhe ta shëtut i shkenca ka zbuluhe se me dalë për gravitetit e zonit duhet një fuqi, një eksplodim aqimant për me dalë, sepse jashtë gravitetit është shumë lehtër të levezësh. është shumë lehtë të levezësh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në qilën e kësoj dunjaju kur shkoj u nalë buraku dhe kërkoj Gjibrili qilën të dunjas për të hapër. Thirën qilën e dunjas, me laqja me e madhe që qasija tina është deri për qilën e tokë është kursija ti, kërkon nga qilën e dunjas që të hapët që kur në bikit qilën nuk ka dalë Gjibril, nuk pëtina saj vetë që ka pëndohë në stuti. Hapët qilën i dunjas dhe jep selam për i gamer a.s. ku në të gjanë Ademin a.s. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me babën e njerëzimit Ademin alayhi salam i jep pejgamberi alayhi salam sallallahu alejhi dhe sellem i kërkon pejgamberit alayhi salam një sahardje dhe i jaqën selamin dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem shiqën në të djat dhe shiqën në të majtë të Ademit alayhi salam. Në të djat i pa të gjithë njerëzit e kënaqur dhe të lumtur që kanë qenë banorët e xhenetit. Dhe në të majt i po të gjithë banorët bit e ademit e cilë të djetë të lumë tërë banorët e gjenem. U që dit me ta dhe i tha ademin i sinëm këtajnë bit e mi dhe këtajnë bit e mi. Kërkoj nga ademin i sinëm lejen dhe unis Allahu Gjellëshanu vë Gjellëgjellalu bënit për më mëri në qilën e dytën kësaj dunjaj. Që ndodhën qilën e parë, ashtë ndodhën qilën e dytë, dhe në të funit duke kërku leje dhe hinë pejgamberi a.s. me selam. Dhe është sunet të ndërrua vëzër musliman, kërë heshtë dikon me dhonë selam, me dhonë selam. Lërë kelame, ka bële selam. Ka më pejgamberi pëse nuk bënë me furas, një fjallë para selamit. Jep selam të në posë që dush, bënë muhabet që fara dush. Në qilën e dunjas, qilën e dytë të qësaj dunjaj, pasë i kërkoj leje Gjibril u hap, ato i gjetë Zakarijan, Jahjan dhe Isa. Për të cilë më ujdhahet, a ju dha selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u akthyen selamin dhe shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkuan prej tina dhe e pranuan se ti je pejgamberi funit i Allahut xhallahu xelaluhu. Ku Isa alaihi salam e përgëzoi edhe e përzgjodhi sepse ti je kona ai i cili Allahu të ka përmend në librin tim në Injil. Shkoj në qiellin e tretë të dunjas me të cilën u takua me Hazreti Jusufin. Dhe u knash me bukurin e ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku sytë ti nuk ishe pa një bukurit të ti njerëzore. U knash dhe i tregoj Jusufi alaihi salam për gjendjen dhe jetën e ti, dhe e përgëzoj Jusufi alaihi salam që të këtë sabër në jetën dhe davetin e ti. Vazhdoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas e këtej selamin, në vazhdoj në qilin tjetër të dunjas, në qilin e katër të dunjas dhe të kuvë me Hazreti Idrizin alaihi salam. Gjithashtu me Idrizin një që veprojme të tjerë pejgamber dhe shkoj në qilën e 5 të kësoj dunjaje u taku me Harunin a.s. Në shkoj në qilën e 6 të kësoj dunjaje dhe u taku me Musën e Birën e Imranit ku pasi i dha selam dhe deshe munis pejgamber e sëram janë isi pejgamber i Zotit Musa Pëqam. Dhe i tha pejgamber e sëram, majer kike ja Musa, që apë të shtime qajt o Musa? Thot për më shtime qajt atë një fenomen. Sa ti je ai i pasarësia. I cilë, thot, pe ti je ymetit tënë, ka më posë më shumë në gjenetë, se sa pe ymetit tënë.
El rey i krahve Musa, Muhammed aleyhi salam. Muhammed aleyhi salam Musa. Ku Muhammed aleyhi salam ishte tash tutje duke menduar, duke ditë realitetin e tokës se s'pi përgjigje të kërkosh. Dhe pe thot Musa aleyhi salam se ti ke më pas më shumë xhenet se sa unë. Do të thonë se ti ke më pas njerëz që kanë më hi më shumë në xhenet se sa unë. Dhe shkoi pejgamberi aleyhi salam sallallahu aleyhi wasallam në qiell në shtatë të dunjos. Në qiellin e shtatë të dunjas, Allah ka bërë me qëndruë i dashur i ti, Khalilullah. E ka dost, e ka posë Allahin, Ibrahimin a.s. E takoj Ibrahimin a.s. dhe i tha, o baba i pejgamberve, Assalamu alaike, ja Ibrahima, Khalilullah, u alaike, salam, ja Rasulullah. I dha salam, Pejgamberi alayhis salam Ibrahimit dhe Ibrahim ia kthej wa aqarra bi nubuwwatihi dhe i tha po ti vërtet je pejgamber i Zotit. Thumma rafa ila sidrat al-muntaha. Mandej u ngrit prej qiellit të shtatë të dunjas në vendin e quajtur Sidrat al-Muntaha. Sidrat al-Muntaha është ndaluar ta shëtohet për çdo krijes. Thumma rafa ila bayt al-Ma'mur. Sidrat al-Muntaha është vendi është vendi ku i thët Allahu edhe Gjibrilit stop, ndalu ato. Nuk mund është më marë më tutje. Dhe i thët Gjibrilit a.s. Muhammedi, o Gjibril, ku ke po me lënë dosti dosti në vetën, hajde me mu, a i nuk pëti pejgamberi a.s. që ha pëndohë. Thët deri këtu është vendi im që ma nuk muj me ejtës. Vendi i funit, që mundet marë një kërjes e zonë, për ty Allahu ka pregadit vend tjetër. Kjo është si të të mëndëha, thumma rafa ila bejtul ma'mur, u ngrit në vend bejtul ma'mur, shtëpin e l-ma'mur. Vendi ku qëndran Allahu me arshin e ti, ar-Rahmanu ala l-arshin stawa. Allahu është në bi arshin e ti. Bejtul ma'mur është vendi ku ruhet qdo senë, të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thumma arada ila al-jabbar jalla wa ala. U ngrit Allahu jalla shanu wa jalla. Dhe Allahu jalla shanu wa jalla jalalu i tregoj pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam gjëra për të ardhmen e tij. Gjëra për të ardhmen e ummetit të tij. Disa gjëra që Allahu xhallahu xhallahu ve xhallahu ka thënë në Isra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu'ul basir. I lartësuar është ai i cili bëri për të ecur natën robin e tij na Muhammedin a.s. prej xhamisë së Qabës deri në Kuds. Alladhi barakna hawlahu linurihu min ayatina. Por mi po dhundite Allah dhe argumentet e tij për së gjallë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Allahu xhallahu ala që të shiqen në anën e djallë dhe e po gjenetit. Je këthej Allahu krytë në dirat majtë dhe e po gjenetit. Kur e po gjenetit, u knash pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Kur e po gjenetit, më në mërzit pejgamberi aleyhi sallam, dhe në gjenet po shumë njerë dhe më shumë ti që po në gjenet po gra, dhe më shumë ti që po në gjenet po gra. La ilaha illallah. Prej këti momenti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku ka zbritën tokë i ka dhënë vërejtje të veçantë grave, i ka dhënë vërejtje të veçantë grave për me rujtë dhe ka thonë, o, jamet Allah, o, gratë e Allahot, që Allah ju ka kryu, o, gratë që Allah ju ka kryu, kini kujtës frikën Allahot gjellu ala, se ju Allah ju ka kryu në këtë dunja, mas shumë të i prejuve në konë gjenem, e mas shumë të i prejuve në konë, gjennet, kini kujdes, sepse jo i kini men të shkurt dhe dinin i kini shkurt.
Me në të shkurta dhe dinin e në kini shkurt. Por ata ndëruara, ndëruara vëllezër, Allahu Gjelluara nuk dërgoj femra pejgamber asë njëherë. Nuk dërgoj femra asë njëherë. Dhe Allahu e privilegjoj nënën e Isait vetëm për lindjen e Isait në atë mënyrë dhe nuk ishte pejgamber. Allahu Subhanahu wa Ta'ala atë vend ku e rok pushtetin femra e qënë dënimin e ti. Por ata dhe Sulejmonit a.s. që nga atë ku ka dusht Allah, ka të qua Allah Gjelluani Sulejmonit për mi dhonë fund kësoj që është je se në një vend ku udhëheqët femra Allahu në atë vend e begaton me dreqë, begatohet me koflar dhe njerëzit merën me zina, njerëzit merën me komat, njerëzit merën me hajni, njerëzit merën me mos siguri. Në atë gjendje, sa që bëhet normale, bëhet normale. Në këtë kohë, Allah Gjelluala e ngarkoj pejgamberin sa me një ngarkesë me 5 kohë namaz. Allah e ka ngarkuar njeriu me namaz të ndaruar dhe 50 kohë namaz. Dhe i tha Allahu Muhammed a.s. O Muhammed, i kije të obliguar 50 kohë namaz. 50 kohë namaz. Kërë gjithë shka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prej gjërave që po atje, ne parës kësaj do të fejmë të namazi prat, atje Allahu Gjellëshanu vë Gjellëgjellëru i ka dhej pejgamberi dhe a.s. Allahu Gjellëvala që ty ta kina hop gjokësi. Elem në sharah leke sadrek, hua dhe në anke vizork, eledhi anke dhe dhahrek. Hapja e gjokësit është aja e cila një prej gjërave që ti ke mujtë më ardhë. Se mos të ishte bëhë, në mos të ishte e parua, mërë të hapë gjokë, se s'kishe mujt me qëndru. Allahu Gjelluala e paraciti paratina një pjatë me qëmsht dhe një pjatë me raki. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zgjedhi qëmshtin. Dhe i tha, krejt të gjëra për cilat i ka zgjedhur, ma vonë do të jebë komend Gjibrili alaihi salam. Ma vonë Allahu Gjelluala e Gjelluala ja të regoj 4 lumejt e gjennetit. Ja të regoj 4 lumejt e gjennetit. Ku 2 prej atyne në hërani dhahirani wa në hërani batinani. 2 prej atyne lumejve jënë të hapur dhe 2 prej atyne jënë të mbyllur. Ata 2 lumejt që jënë të mbyllur jënë vetëm për muslimant. E ata 2 të cilët jënë të hapur kanë lidhe në këtë dunja prej atyne është Nili dhe Efrati. Nili, lumini dhe lumi afrat për begative të tynet që Allah Gjellu Ala ka dosh me ka të pejga me rësram që aj lum, pa prej që aj lum ka më këthy në rrugën tonë në rrugën dinit tonë në fin tonë. La ilaha illallah. Mandej, Allah Gjellu Shanu vë Gjellu Gjellu e bëri për me po melukul khazin në nërë. Një melache pa qihre. Një melache kur e këshyrshe, u friksoj shepeti. Një melashe të rëtmershme, të mershme. Dhe i tha, kush o kjo? Melashe? I tha Gjibrili, sa jo melashe që ti e ke po në atë gjendje është, melashe e zjarëmit të gjahnemit. Melashe e zjarëmit të gjahnemit. Pse në atë gjendje? Por arsye se e din shumë qartë. Allahu nuk është i knaqë që asë një ropi ti në mudirë. Nuk nashët Zotit për asë një rëpë që digët, asë për faraonit që digët, po për shkak më kaltëve të tina, Allah është melki e umidin, e zjermi është dhe në dijekës e të tina e në trupat e njerëzë dhe gurët, kjo me lashe e ashpërt, khazinu në nërë, huë la jatë haqë, wa lejse ala vëgjëhihi, beshërën wa beshërën. Nuk po keshke, tha pejgamberi alayhis salam, ishim rëtë dhe nuk ish asë një shajnë, që më të dhonë një të rëmën, s'kish një mëtë shprejsta, qash e pa më shershme aje me laqë, që kur aja është, e cila kur urdhërohet ka Allahu Gjelluala ditën e gjukimit, rrënë në të majtë të Allahut dhe i godit, i ngrën zhak, krijesat e tinë dhe i gjumë zjatë gjëra. Kjo është e krijesë Allahu Gjelluala. Pe krijesave që po dhe gjereve të quditshme që i po pejgamberi alayhi salam e po eklul emwalil el jetama dhulmen.
i po njerëz të cilët pahangshin pasurinë e jetimëve me zullum, me të padrejtë. Çfarë gjendje i po ata? I po në atë gjendje